Po, drejtë e mi thonë pak me vonis, dhe të thotë sepse ne jemi dakërtu pak më ndryshe, jemi dakërtu që të kemi hapjen qysh me 15 të këti muji, dhe të thotë jo tash sa dhe 22, por me gjithate e kemi mirë pritë, sepse edhe ashtu jenë pritje gjithë ata që kanë planifiku që gjatë së verit mbajnë ahëngje, darsma e diçka tjetër. Dhe cili pra është vendimi, cilat janë detajet e këti vendimi, si do të bëhet pra duke respektuar manualin? Po, ne jemi dhe akordu dhe të thëtë në përmjet grupe punuse, dhe të thëtë grupe punuse dy kanë qenë përfaqësues të odës dhe hotelerisë turizmit, pastaj dytë ministrisë dhe një i kryeministrisë. Kështu që ai grupet punuese kanë punu non-stop, themi ashtu, dhe kanë ardhur deri te ky manual i sasëm që është sat. Do të thotë që sa do të prezantohet, sa do të prezantohet edhe më mirë ndoshta prej ministrisë së shëndetësisë. Kështu që jemi dakordtu edhe mund të themi derisht se 95% të kërkesave të odës së hotelerisë dhe turizmit të Kosovës janë në manual. Do të thotë janë të plotësuara në manualin ekzistues. Duke i falendëruar thash grupit punus, ku prej odës afrim Usiqe dhe drejtoni kanë qenë përfaqësues të odës dhe i falendëroj publikisht për këtë. Po dhe cilat janë pra detajet, si do të bëhet organizimi i këtyre ahengjeve? Po do të thotë pavarësisht hapësirës, do të thotë jemi dakordu që deri në 200 veta do të thotë do të ketë deri në 200 veta do të thotë në hapësirat e mbyllura, ndërsa në hapësirat e jashtme këto kriteri janë më të lehta. Dhe kuadër të kësaj do të ketë edhe distanca do të ruhet, sepse kjo vlen me masat ekzistuese që janë, do të thotë deri në 5 persona në një tovëlin, përkatësisht në 10 metra katror, apo ma mirë me thonë 50 darsmor, themi ose klient në 100 metra katror. Kështu që në kohëdër kësaj, në hapsirat e mdha, ku kemi, në të të mbyllara, ku kemi sala dhe dheri 1200 metra katror, ajo në zenë ma shumë, mirë po, ne jemi dakordu që të marë për bazë edhe gjendjen aktuale dhe Covid-i që është ende ekzistues dhe gjitha këto kemi rënë dakord që mjafton për me startu me 200 darsmorë.